mbase që ditin e që u kam thirrur së bashku me klerikët, deputetët, bile edhe me shkrimtarët. Po, në salon bashkë shkrimtarin Besjan Vorpsi. Ti e njeri i policisë, dhe ndjenë se mbretëria po kalon ditë të shqetsuara. I shqetsuar është dhe vetë sovranin. Ju kuptoj shkelqesi. A im ka ngarkuar të bisedoj me ju, besnikët e mbretërisë. Ju e dini se me 12 shkurt gjykata mbretërore dënoi 62 persona kryesisht komunistë për faje të rënda politike. Besoj se e njihni këtë njerëz. Martina Lushi, e kam arrestuar vetë me dorën time. Ky ka përkthyer një broshurë të Marksit. Tani ndodhet të internohen në Verinë në mikjurin e princit. Jam i bindur se princi sjell mirë në vetë këta njerëz. Princi ka dhe i problemet e veta. Isha të temi pak najsi të veta. Dhe jo vetëm ai, po tërë bajraktarët e periut. Punët e mbretërisë janë kur të thjeshta. Sovrani duhet mendoj për të gjitha. Mbi disa duhet përdorë kërbaqit, të tjerët duhet i marri me të mirë. Ju kuptoj shkelqësi, disave kërbaqin, të tjerëve kulaqin. Me ditë keni dhe këtë me gjithë se jeni njëri kërbaqit. Me ty pra do bisedojmë për kërbaqin. Duhet ta kuptoni atë. Mbreti ynë kërkon që ju të qëndroni pranë në këto çaste të vështira. Besoj se edhe ju duhet ta bëni këtë për të. Kam përshtypjen se diku jemi takuar bashkë. Më duket në dasmën e sovranit. Ah, po, ju lutem. Arsyeja për të cilën ju kam thirrur është pikërisht ju transmetoj një porositë të mbretit. Ju e dini se mbreti ynë është armiqësuar me princin e Veriut në lidhje me vendosjen e administratës shtetërore në Rrafsh. Ju duhet të asiguroni princin se kanuli do mbetet i paprekshëm. Më falni, po unë... Ju lutem. Mbreti ynë ka nevojë për përkrahjen e princit, prandaj ai mendoi që ju të shkoni atje. Më falni, shkëlqyesi. Unë jam shkrimtar. Po, e kuptoj. Pikërisht, se jeni shkrimtar i njohur në atë zonë, mbreti ju zgjodhi ju që t'i dërgoni mesazhin e tij miqësor princit. Ju me shkrimet tuaja keni treguar aftësi të mëdha që t'i bindni njerëzit. Kryesoria është se princi ju do dhe ju çmon. Veç se gjithçka duhet jetë tepër sekret. Shkëlqyesi, më falni, po unë mbas një javë martohem. Aq më mirë. Ju mund ta bëni këtë udhtim së bashku me gruan. Ashtu. Me gruan. E pse jo? Do jetë një udhtim sensacional dhe maskimi mendoj do jetë i besueshëm. Një udhtim turistiko-etnografik. Muj mjalti në Rrafshin Verior. Tingon bukur apo jo? Signora! Kësua? Auguri, signora! Shumë bukur është këto. Një mremje do mlidhim në klubin tonë. Dante Alighieri! Besim. Na premtovi që pas darke do na bësh një surprizë. Besim, na premtove. Premtimin baje, Besim. Thank you.
kemi vendosur që muajin e mjaltit ta kalojmë në rrafshin verior. Më pëlqen shumë ky Besiani. Gjithmonë thot gjëra të çuditshme. E dëgjove çfarë? Çi dhe geniale. E hatash. E mrekullueshme. Edhe në komforti do t'ju mundoj. Oh, gjëra që kalon. Sa herë që keni shkruar për kanunin e tmerrshëm shekullor, rrafshin i keni quajtur mbretëri të vdekjes. As keni frikë të shkroni atje së bashku me lumturinë tuaj. As pak. Brillanti shkëlqen më shumë në sfondin e një kadife të zezë. Më falni. Cezar, ti po shkon? Mua nuk më pëlqen të sholë lumturinë e dikujt në sfondin e zezë. Ç'kërkon të thuash? Ti nuk ka asgjë tjetër veç një udhtim i shëmtuar. Për të mos i bën ndonjë emër tjetër. Shikojon. Signore! Uzoj që i qkeme të. Të kam thënë se ti përënditesh në forçat më të erta të pëndit. Të kam thënë se në kohën që Shqipria ka nevoj për idej për parintare që zgjën popullin, ti merresh me hakmarrjen mesjetare. Po mos arro se në një kohë të tillë, po ta përsëris. Në një kohë të tillë, idealizimi i gjakmarrjes intereson vetëm atij. Signore! Falni që i përqo që të si. Më falë si të më stitja. Prej kohë që di se mendime tona ishë në kundër të në lidhje me shkëllimin e shoqërisë shqiptarë. Zoti Besiani, ju folët shumë bukur. Unë nuk e kuptoj tërbimin ati i zotërisë. Zakonet e vjetra shqiptare janë të mrekullueshme. Idealizoj gjakmarjen. Ne pranoj këtë akuz. Pranoj se kanoni është një kushtetut monumentale. Të gjithë janë ngritur kundër ti. Dhe po bin qmos që të paksohet gjakmarja. Që shtelbi kanonit. Duhon të rëzojnë këtë monument shekullor. Por jam i sigur se sa të shëmbin, do të pendohen për të. Ne po shkojmë atje në një kohë kur kanonin po e kërcënon ligji. Po shkojmë për para se mbita të bjerë Mosku. Vërtej do të nisemi? Pa dyshim. Se si më duket? Sikur kërkon bësh një shaka. As pak. Do të shkojmë aty dhe ti do të kënaqesh. Baba yt si fotografi dëgjuar që është, do të gëzoj pa mas që ti bjeti do të fotografosh pamje madhështore. Aty do të gjesh kreshnik, zana. Shtoj zavale. Të pëlqen? Më pëlqen. Po, se që kam dhe një lefrike. Po pse? Princi mua vazhdimisht më ka ftuar që ti bëj një vizit kullës të ti. Me që se ti ke shkruar disa herë për të, unë prap nuk e kam dhe qarë se që shke princë. Me sa di unë, a i nuk ka lidhë gjaku me mbretin. Këtë drejtë. A i është një princë veçantë. Kulla e ti është një shtëpi feudale, autoritetisë të cilës mbështetet mbi kanoni shekullor. Princi vigjelon mbi të.
Nuk është nevoja, u botua lajmi juaj. Artikullin tim ekonomia dhe gjakmarologjia e hoqën nga shtypi. Cenzurës nuk i pëlqyen fjalët industrie e gjakut, mekanizmi gjakmarrjes. Nisuni sot i pension, me klerike, deputet. Si duket korbat po shpërndahen. Po nisin shtektimin. Ja, i malsori me rubin e zi. E shikon, kjo do të thotë se ai ka për të marrë ose për të dhënë gjak. Madhështore, madhështore dhe funebre. Prit pushkën e Berishave! Qështë kjo krizo? Me sigurin në një vrasje. Se për zakonit, për një paqarë. Ska zanë gjakë urtrim. Me këto duar. Kthejmë një trupin bar, si për zakonit. Ne, paqaru. Po, unë nuk i njo këto zakon. Jam i ardhë këtu. Jam i internuhë, më këpëton. I kam vrarë me këto duar. Mirë se erdhët. Urdoni. Tu një tjetër. Tu një tjetër. Mirë mbrëma, zëj. Orso persa vogëlore! Orso persa vogëlore! Hoj, hoj!
Beso e vogël është 24 orësh. Kurse nesër fillon Beso e madhe, 30 ditësh. Që nga ta mamë sa një muaj mjalti. A do shkosh në mëmë gjok? Po. Mos u vrasë. Jam në besë. Po ndrek mortë, ta do rrishë. E të mërshme. Që zako? Ti po shanë kanunin në gjok? Jo. Por hajvarim dhe drek janë të padurushme. Pa kuptim. Si që pa kuptim dhe vrase. Shhh, dhe gjëm baba. Urnoni nëllëzit një. Falem, David. Në falni, nuk është alë gjumën se këni bata mamë ta. Falni. Ullëni, ullëni. Erdo. Në falni, por me këta që ndodhen. Atë shikosh një kuriozitet. Një këmishe për gjakur po lahet në ujë. Është këmishe ati që është vrarë dikur dhe që u muar gjaku dje. Prej kohësh ajo ka qëndruar me njohë gjaku për t'i kujtuar fisit hakmarjen. A nuk të pata thënë se janë zakone të mahnitshme, rritë originarë. Kullën tjetër si flamur, po më ngrijet këmishën atë i gjopër atje. A nuk të pëlqen, djarë? Që e këto kampana? Varrosin atë i gjopër atje, Zoj. Ja, dhe gjama. Rriti i gjamas. Tamam, si mbas kanonit. Yaklaştı.
Diana, eja të shikosh. Dy babalarët, i viktimës dhe i vrasit. Ja dhe vrasit. A i djali horë me flogë shtenjë? A i që është ka kulur? Po, nuk duke të farë si vrasës. Pjesë në parimin e njeri ju që ke vrarë vetë. Kështu e kërkon zakoni, Zoj. Eja, Diana. Të prashme. E di që zemrën e ke pasë gjithmonë të butë. Dhe vrasjen nuk e dasht me i bo. Veç e i gjak duhe i morë. Njësëm, në guave në princit, a guaj takse në qakut. Larku dhe princit. Duhet shpetosh, para nata. Carrozziero, bello qua. A shlar ku e princip. Ora e kemi. Faleminderit. Se këtë jave marroj me dhe qëti im. Pa tjetër. Kemi dasmen e djalit. Që është kjo karoc? A ishte princesha e gruan karoc? Jo, pa pse të dukë si princesh? Sepse ishte shumë e bukur. Pse ti mendon se të gjitha princeshat janë bukur? Po, kështu thuhet në prallla. Në prallla? Sigurisht në prallla, po. Ke drejt, vëllai. Që të jetojnë si në prallla këto shtriga kena gjithë ditën e lumë që mbajmë këtë thesmisë në bikurisë. Relegoj në rezerv. Për fjalë të tilla, çojnë në burg. Mos e dëgjote. Me siguri që burgësi punësh e kanë çuar si i thon fjalës internim. O Martin, a u regullu mu i mirancë? Po, sot në njësë. Hey!
Një tjeta. Të një tjeta e mirë se vini. Urdhroni, urdhroni, zëtri, urdhroni. Faleminderit. Urdhroni, zoi. Me mirë të ngjitemi lartë, zoi. Urdhroni, urdhroni. Nga Shkodra vini? Jo, nga Tirana. Sigurisht me këte karrocë. Urdhroni. Do flini son të këtu? U thojnë për në kungë e princi. Jeni të fisit ti. Urdhroni atër këtu mërandë. Më mirë porim aty. Mirë, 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 si të doni, si të doni. Urdhroni, zoi, urdhroni. Urdhroni. Janë kushrit e mretit. Vinë nga Tirana. Ultojnë për në kullën e princit. Me fali, të shqipo ju zilë. Kemi patër një ndarje kufish, zotri. Prandaj nëllët këtu Ali Binaku me nëlimësit e vetë. Besoj se keni dëgjuar për Ali Binakun. Që kacin e famshëm të kanonit. Tani po ju si edhim fali, tani, tani shpetit tasi. Urdhroni zëtë një kafet. Falem dhe. Ska që. Po si. Ashtu dhe. Falem dhe zëtë një, më keni bon dherë me ardhjen të uj. Po ju ndimoj pak dherë poshtë. Po si. Mirarësi dhe kur dëherë, do t'jeni të mirë pritën prej nësh. Falim nërë, zëni. Si. Urnoni, zëni, urnoni. Falim nërë. Të një tjeta. Falim dhe. Rukë të marë dhe mirë pafshi, mirë ardhëshi. Që bërë ashtu? Nuk e kupton se është e pahishme dhe mund të shkaktori në një incident dërënd. Unë të kam thënë, marësorve nuk u pëlqen t'i fotografosh. Asian, shika për sëri e i marësori me rupin e si. Që të të fritet. A nuk të tuket si... Të kujtohet ajo këmishe për gjahur? Ajo një një farsoj me fantazmën e mbretit Hamlet. Vetëm se ka një ndryshim. Dërsa fantazme Hamletit u qfaqë për 2-3 net, këmishe e për gjahur që ndronë e varur për muaj të tërë teri sa të meret gjahur. Gjëbërëni ma kështu! Lëgohë, mërëti! Të pa shpirtë! Kujtës mërë se povinë, sa zëtërinë. Kaloni, zëtërinë, ju tarë. Skena tila si janë për zëtuaj. Që pëndodhë? Ta zëtërinë, poqojnë në gjandarmarinë e komunës këtë malësor të varëfër, se nuk i ka shprije borgën bërë e tharisht. Skena e këndshme, apo janë? Në lojë, Aldi! Kështu ashtë urdhë një shkelsesi. Që urdhër? Në më në në thash! Ti s'ke të thasesh! Ky është internuar shkelsesi dhe s'ka drejt flas. Mirë, po ky jo vetëm që vlet. Po pa lëra të drejën. Zoti shkrimtar. Edhe ti do qenë test. Ndërysh që ashtu. Ke eshtur për vete. Shtekton dhe bën se hir. Mjaft. Ikni shkëllqesi. Ikni zoti Besjan Vorpsi. Turp. Turp për ty dhe për gjithë elitën tuaj. Turp. Besjan Vorpsi. Turp për ty. Shtekto. Zit. Gjakos. Për qa. Kjo ju duhet më shumë se kursot. Të njohë. Sigurisht unë jam shkrimtar. Dajtë folja shtu pikërisht e shkrimtar dhe jo.
Çto thuash me atë gjallën tënde? Po. Mjaft, lutem. Apaguat thuj gjaku. Pyet atje. E marrë djalë. Vi për taksën e gjakut. Hynë kësinin më tanë. Sa kohë ke që prins këtu? As vetë nuk e di. Me zit pranojnë. Nuk e marrë vesh përse me zit pranojnë. Êshtë pas pigushme. As gjithë pas pigushme nuk ka në këtë pot. He pra ti që ka që menë që më në e thuj. Kështu ka bëjë gjithë manë ke ku. Ma një pëse me si e pretë taksën i qakët. Me është duke sikur nuk qanë kokë për te. Pushori pak, mas një ore do të hamë darbin bashkë. Nuk të pata thënë që ky është një princ kreti veçantë? Po, ashtu më dukë. Në atë veshje tradicionale. Ska asgjë të përbashkët me princat e Evropës. Është kret original. Nuk është kështu. A mund t'i marrë leje ta fotografoj? Sa kohë do të presim këtu? Kjo nuk dihet. Kur do ta marrin vesh? Kur do ta thrasin? Kush ka vrarë me 6 mars? Unë. Të kërkon që aja gjakut. Si e ke bërë gjakë këtë ditë. Pa ty, kjo do t'ishtë dita e parë, pa gjakë hakmarje. Lumë, djelësh. Unë jam qaja e gjakut. Dhe dishtë do t'thot dita e parë, pa gjakë. Emrit. Gjork. Verish. Jo, kajtë. Përgjinojt, Berishajt. Familia Berishajve në gjak me krye qyqit që prej 20 vjetësh. Kjo është vrasje Berishajve. Dashë radhën e kanë krye qyqit. Bjerë. Gjerë kur vazhdo në besa e madhe. Jashtë pril. Jashtë mars, jashtë pril.
E shof që habiteni për veshën time, zajm. Me gjithë se thellë në male, edhe ne kuptojmë diçka. Qëfar ndodhë nga Evropa ku jetoni ju? Ne jetojmë në Tiranë. E, kur thash Evropë, pata parasysh Tiranën. Ju më përfteronit veshur për herë si malsora, po ja. Po, ulluni, zini vend. Që muzikë pëlqeni? Kanunin e kemi të fort, me gjithë se ka kundërshtar. Po, ato, çfarë thon? Juve vini andej, zoj, nga kryeqyteti. E dini më mirë. Kam filluar ta quajnë industri të gjakut. Gjak Mariologji. Diçka po ndodh kohët e fundit. Hakmarrja po paksohet. Kanuni rrezikohet, po nuk u morën masat më njëhershme. Mbreti don ta forcojë administratën shtetërore. Dini gjë për këtë? Do bisedoj më vonë për këtë. Pavarësisht se çtuhet andej nga kryeqyteti, ti, Mark, e di se diçka ka mbetur dhe nuk shkon mullirën e vjetër. Po, im zot. Në vërtet, keni të ardhura prej gjakut? Kanuni është i vjetër, zëj. Nimi i vjetë. S'ja mund që e shpikat në zjerë fitime për i ti. Unë vetëm vigjiloj mbite. Që shtaj u drite zbet atje poshtë? Këthi në gjaksë. Atje presin gjaksit që të paguajnë. Presin ditë e natë? Po, prej vitesh. Prej vitesh? Do shtë prej shekujsh. Ndoshta. Nuk janë të kota ato fjallet për mekanizmin e gjakut. Ullu, ti, Mark, je fajtor që njerëzit përheqin dorë nga hakmarrja. Dhe të ardhën atë gjakut përpaksojnë. Shtëbej vetëm, unë jem zatë. Punët i nga të rrua njërësit e bolshevismës e të komunismës si a i Martin Alushi. Gjyjet që kanë shpërdhyër kudo. Rebelisma që kanë ison qytetën e fshatra. Janë të tilë si a i misafiri me gruan e ti që po i prishin menin në mbretit të fusë administratën shetrori këtë lërash. E të nëzirë e lishë pëndalime që akmarë i zhra. Po tjetë kanuni i fort, s'ka i de lishë jetëm. As vetë mërëdis mund ngrijet kundër ti. Ti e që aja. Dhe duhet gjesh për herë mënyra të reja për ta gërgar gjakun. Prandaj, nisu për inspektim për të parë se ku ka ngecur mekanizmi i mullirit të vjetër. Mekanizmi i gjakut? Jo, pa përdorë një gjuhën e komunistëve im sot. Ma njëherë gjuhën armikut ashtë ma e sakta. Thank you.
prinsin kërkoj. Pa durdha. Durdha unë të flasë me ty. Besoj e kuptuat edhe vetë. Prinsin kërcënoj se të me ishë nga puna. Po nuk jam unë fajtori që përbje Gjakmarja, zotni. Janë ato i detereja për cilat folit edhe ju. Janë në trestar që një falë Martina Lushi arru nga Tirana. Kam të gjuar për të njëri. Edhe unë jam sulmuar si mbrojtë si kanunit nga shokët e ti, ndjekësit e Migenit. Këtu i kam të gjithë kundrështarë të Gjakut. Ja. Djelë mnije e shalës. Zotë ju mori mendë u qumë kundër nesh. Shumë turbulira në solën, me gjitha të ne mbetëm. Pas të rungrit edhe tjerë, edhe ata e pësuan një lojë. Kështu do të apsoj edhe Martina Lushi. Vedoni se ka vënë mëndë, as pak. Në zitë malsorët kundër Akmarjes, kundër prinsit. Nuk e kuptoj përse qeveria trikot ka i se mrepot me këta njerës. Letë për mua. Ti si shkrimtar me siguri me ndonë, është barbar që nga kjo njeri. Kujtë i ti se që mendoj unë? Fjalët kundër urasjeve kanonore nuk janë të vërteta. Mbreti çmon pushtetin tuaj në veri dhe dini të bindur se ai ishme ju. Këtë mesazh më ngarkoi një i afër në mbreti të transmetoi juve dhe gjithë bajraktarëve. Gjithçka është formale. Ai nuk do të prek as kanonin, as pushtetin tuaj në veri. Për shkrimet që i ke bërë për të riu, edhe për mu. Nuk të fshe, isha shumë i zemruar me mbretin. Tani e kuptoj kujdesin e ti. Në këto momente të vështira, a i tonë që ti ketë njerëzit pranë. Unë prisja që ti të vije për tjetër gjë. Do të qëndroni gjatë në rrafsh? Një muaj. Kështë, mua ju një mjaltit. Ku ishe mbrëm? A ty ishe? Në ku? Së është e vërtet. A, po u largova pak. Si pak. Ti më le tërë natën vetëm. Me fjallë, ti pa më shetë diqka. Unë? Dianë, unë po të shetë. Ti pa më shetë diqka në gjithë këtë ustimë. Marë zira. Këtu. E, Edhjan. Të një tjeta. Të një tjeta. Përse bërë gjysia? Ndamje ku firë, zëtëni. Të një tjeta. Që komedi? Që të regji komedi? Ju jeni shkrimtar, apo jo?
Po, atëherë shkrujeni këtë idiotësi. Më falni që mërhyra ka që patat. Më falni se do mos ju, zonje bukur. Është vërtet për të venë kujen. Unë jam gjeometër. Kurse e atje është mjek. E me gjithat e vërtite me vite më rallën të zona, pa ushtruar profesionet tona. Që komedi, që tragi komedi. O, dit e zes. Sëtni, një ka zoti shkrimtar. Më falni në bera në një gabim. Më falni se do mos ju zonjë. Bëm pak fëtot, Dion. Ikim? Ajde. Dion, e shikon atë ku? Po. Është kungu imi. A ty më lidhe në gjakësit e një visi për të mbrojtur? Po, por askush nuk i në brënda mu. Besian, kam një lutje. Të lutem a plëco. Po? Dëshiroj të fotografoj gjaksit në kullën e ngujimit. Kur? Kjo gjës ka për të ndodhur kur? Aty nuk i njëri. Përveç grave. Një avë, Dian. E ke lexuar se prapë i kanunin. Asje. Ti di çka po numëroje? Po numëroja ditët që më kanë mbet. S'mund të bëjmë ne kaq pak ditë. Të fejuarit, zakonisht martohen. Kurse unë nuk jam e fejuar. Më thuaj më atë që të bëj. Bab, këto ditë që më kanë mbetë, të dalë. Qa dhe njerë bjeshkët? Si dush marë bjerë. Merë. Ti gesh me veti. Falem derës, pa. Thank you.
ashtu dhe kryqit kjo? Ja, kjo ashtu dhe flamurit. U dhe flamurit? E pse qëhet kështu? Po nga sa të regojnë, këte i kaloi karvani me flamur kur u bë Shqipëri. Po ti, ku po shkon? Kot, për të parë dhe njërë bishkë. Të qoftë u dhe marë. Kuje, Gjol Berisha? Për ku odon? Kot, në përbjeshk. Kam bes në madhë. Tha shta sho dhe njëherë botën para se m'gujo. Mirë, mirë ke bërë. Gjdo bësh tjetër më të mirë se kjo. Dhe sa ditë kanë betë? Gati gjysmë. Dhe 17 ditë. A nuk e kupton se po ti ken jeta, kot. Isha ditë shka me ty. Hajt, afro. Nuk e di... Pse po më dhime tjeta jote, të jodja losh. E ke vetë ndorë që ato 17 ditë tua ti bësh 170. 1700. 17.000. Mas u talë, mamo. As pak. Do në tjetësh. Të martohesh. Lindësh fmi. Unë jam që aja i gjaku dhe nuk flaskot. Apo jo, unë bëj që gjaku ju të falet po veç me një kusht. Një kusht i thjesht, të vrasësh njëri, një gjak hupës, një armik të mbretit, të internuarin. Atëhere, na gjumë ado 17 ditë tuat qelbuna. Fort Moran, atje. Prap me takime? Oh, naive, vogël. Hajde, po desh. Jo, jo. Po shkoj të fotografoj zanat, kreshnikat, shtojnë zavallet. Kuku, moj zoj! E mira unë po vdes mija, moj zoj! Malku qovë bajaktarë dhe borqet e tim kanë fut burin burk, moj zoj. Kuku për mu. Kuku për mu. Po së rëku i nënë. Ma hefë mu zoj. Zoj me të lillu. A bërë fotografi? Jo. Së më kërë një duhet. Pash një fëmi duke vdekur. Ishte i parë se statuj. Më kujtua shkrimi Migjenit për fëmijën e ngrinë në dritën e hënës. Prap me Migjenin? Ti ke shkruar ndryshe në libra për Veriun. Au, librat. Si pas teje, librat janë tjetër gjë dhe jeta është tjetër gjë. Sigurisht. Ata që nuk e kuptojnë këtë gjë, përfundojnë si punë ati i Cezar Dibrës. Përse më shikon është?
besoj se pas këti ultime të shkruash në ndryshe. Ti qka më mirë? Gjorg Beq. Apo vjen Gjorg? Po vi. A nuk janë shumë tegra u inatojnë për me badrit. Sa më tegra që ti nujrat, aq më shumë dritë bëjnë. Qudi. Marku ka qerë. Qyteti është si mefe. Thuhet se Italia i ka bërë ultimatum mbretit. Pritet që fashistët sparkojnë. Ashtu? Mbreti ka thënë që do të mbathë pingat. Gjithë dinë se kjo është gënjeshtër. Njerëzit nuk kanë besim të ushtria mbretërore. Do me thënë filloj si. Mendova se nuk të të shija. Nuk të të shija më kur. Qytet flitet si kur. Si kur të kanë vrarë. Mendova se mund të përkthesh, apo është në rrezik. Nata, me ndritë në kandilit.
Shëndari Besian Vorpsi? Po kthesh, e? Po kthesh në krye qytet? Vrapo se atje po të presim me padurim. Mua më të buam për janë dhej, sepse jam i dëmshëm. Kurse ti ju duesh. Shko, shko. Vrapo. Me zi po të presin. Puh! Besian Vorpsi. Nalini vetëm. Ali Binak, ti edhe unë ja falem gjithë jetën kanonit. Jemi gati me banë qdo gjatë për te. Ne duhet i shtukim të gjithë ata që kërkojnë të prishin kanonin. E njerin për tyre e kena këtu në rafsh. Ti e kupton për ka e kanë fjallën. Unë do të paguj njeri që ta vrasë. Dhe që kërkoj për teje, ti sigurosh ati Jakubsin. U ka qjerë. Unë jam gjyqtar i kanonit. E di e mirë, se edhe 1000 vjet jetë ti kisha, prapi t'il kisha metë. Të prish ligjet e kanonit, kur mos e kërkoj gjatë t'il prej me. Gjyqësit rreme, unë kur nuk baj. Për me shpëtu kokën teme, këtë pun do t'a kryjë vetë. Ku jena pa bashkur, mik? Zdi, besa. Mos jena taku të kule princit. A, po? A im varove besë në mapë? Ende jo. Edhe nuk e dija po mjafton për me shqit këtë katë zi. Po ti, përse po e përdor? Për kotë, një shtu për të parë dhe njërë botë. Eshtë ti shosh kësaj bote. Ska gjë që ja vlen për të parë. Thonë se në rafsh u të thonë një karot me një zan. Kam dëgju për te. Për ku valë u të thonë një zan? Prallë. Vese plejtë thonë se nuk është mirë kushe zanë. Mos e shia së tjarë, mikë. Të një tjetë. Të një tjetë. Je i madh për ne. Kaq gjyqi mrekullueshëm. Jam në fund po vinë edhe mysafirët tan. Kush është ta zotin? Nuk e di. Kush është në mbretin e mbretrit? Siguria ku fillin të mbretit. Ju jeni mjek apo jo? Kam qenë. Po tani s'jam asgjë. Po mirë, si keni përfunduar këtu? Unë kam mbaruar në Austri për mikrobiologji. Mbasi u ktheva, bëra një studim për zhdukjen e malarjes. Zhgënjimi plot. As mjet, as një mundësi. Bile më trajtuan si të çmendur për kërkesat që kisha. Si kështu? Po, po kështu. Dhe ja ku përfundova. Si që shini dhe vetë, atje ku ka gjak, ndodhëm edhe unë. Do më thënë ju tani mjeko një plaga, po jo? Këtë t'ishte gjysë më të keqes. Unë këtu nuk jam si mjek. Asi ndimës mjek. Por si ndimës jurista më kuptone. Diçka marrë veç dhe unë nga kanuni. Gjdo plagë paguat. Plagët e kokës paguan 2 herë më shumë se ato të trupit. Pra unë ndodhëm këtu për të përcaktuar numërin e plagëve dhe vendin e tyre. Plagosit kryojnë probleme gjysie, por në gjithë shkatërën probleme ekonomike. Është si të thuash, gjaku i këthyrë në malë. Nuk është ta mama shtu si thoni ju dhe nuk duhet parka i thjeshtë.
Natyrisht, ekonomia ka pjesën e vet, por megjithatë nuk duhet të prur. Desha të pyes. Mos i keni dhënë ju të dhënat e një artikulli për gjakmarrjen të një farçës ardhipre që u ndalua nga censura mbretërore. Sepse aty përmendeshin pikërisht fjalët gjaku është kryer në mall. Po. Të dhënat e kam dhënë. Do më thënë se keni lexuar Marksin. Po ju që më pyesni mua, keni lexuar? Ju edhe çështjen që u kuqua sot e shpjeguat në mënyrë shumë të thjeshtë. Jo, as pak. E thash dhe përsëris, ato ishin thjesht çështje borxhesh. Natyrisht, borxh po borxh gjaku. Po nuk ka rëndësi se çfarë, ato ishin borxhe dhe pik. Ky që bën ju është një shpjegim tepër naiv, për të mos thënë se cinik. Naiv jeni ju. Mos bërtit, naiv vetë cinik jeni ju bash Martin tuaj. Mos bërtit sa. Do për tash tirë në kupë të qiellit. Vepra juaj dhe gjithë arti juaj bien er krim. Ju e kërkoni të bukurën dhe nuk shihni se ajo është një bukuri që vret, siç ka thënë edhe një shkrimtar që ju me siguri nuk e doni. Ju nxisni një popull të tërë të lozh një teatr të përgjakur, kurse për vetë rrini në lozh dhe bëni se hirr. Po ju qeni mjek, pse merrni pjesë në këtë teatr? Ë? Pse u shkelin kur ishte ti? Si jam lesë një të shtak i mirë. Pasë pak u e dhjo që jam dhe nuk e helmoj botin me libra. Ku është gruaja ime? Djarë! Ke shkuar në kishë ose në një kullë. Diana! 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 Ku është gruaja ime? Çka mësua? Mos e shmytur! Aja ka jenë ku? Ashtë ku muimi? Mos e njëri puna! Rëshrameni! Rëshrameni! Gjetësohë, atje nuk mund një askush se e këtëlloj në pushkë. Vetëm prifti mund të hy atje. Atërë të fi prifti. Prifti po vjenë. Sola në këtë rafsh të më hëkuar. Pak e prekëm atë dhe i në përpiu. Në përpiu për t'i paguar taksën. Borqin për veprat e mija. Diana, pse më marit? Për në marit, doja të më poshtrojë të këtë tjerët. Ti më thua mua që më bare. Ke menduar që më bërë mua. Je duhet më hapje syti pari. Duhet më hapje syti gjithve. Kërse ti... e i vepri. I shurëti. Thank you.
Куш тело. Бред, кула. А я ее гаврар тарьетер. Пор до чембет. До чембет, Кюрент Джорг. Да, Дэр. Тишка, ты тирен дрыше. Martina Lushi, e kam plagos. Ska turp më të madh për rafshin se të vritet pa shpinë e burri. A që i huj këtu dhe s'kisht as lidhje as gjak me këndë. Kush e qëlloj? Kush? Bëti. Princi. U ka qera e kush tjetër. A i bani që mos të më vinte mu me qëllumbit. A i më premtoj dhe jetën më fali, veç Martinin të avrisi. Qarmatos popullin dhe po e shet vendin tek të huajt.
Këtu duhet këtë patjetër telefon. Tu një tjetër. Tu një tjetër. A ka telefon? Po, urdhëron. Folje. Alo, Tirana. Zonjë, më falje që po ju them... Alo, alo, Tirana, alo, Tirana, o bori mbretëror! Mbushini me një nëzotërisë të këthejmi, kam fëmi, zonjë. Alo, centrali, centrali, më lithni me o bori mbretëror, nuk ju kuptoj, qëfar donit? Falje që folja kështu, po ju po e shikoni vetë. Ju lutëm, zonjë. Janë kohë me rëziqe këto. Nuk i dihet. Mbushën i me një zotëristë të këthejemi. Falë, një zërë. Se sot, thuhet se mbreti ka ikur. Pse? Përbelit kanë zënë pusia ndaj këtij për ta kapur. Eh, mbaroj çdo gjë zotri. Mbretëria pa përbisë. Ec. Po ndodhë kështu? Që ka ndodhë? Shqiplin po e sulmon një armikë, bërë zotin. Ja që do myllën.